Shaib Kamberi, deputeti shqiptar në kuvendin e Serbisë, është takuar me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Beograd, Christopher Hill, teksa ku i fundit ndodhet për një vizit dy ditore në Luginën e Preshevës. Kamberi ka treguar se me Hill diskutuan për zhvillimet rajonale, sfidat dhe problemet me të cilat po përballen qytetarët e Luginës. Zhvillimet rajonale politike, kërkesat legjitime të shqiptarëve të Luginës, sfidat dhe problemet me të cilat ballafaqohen qytetarët tanë, ishin temat për të cilat bashkarisht biseduam, ka shkruar Kamberi në Facebook.